Jemi rikthyer të dashur miq në këtë pjesë të dytë të programit ku do të ndalemi tek yoga. Do të flasim sot për teknikat e risit në këtë disiplinë që në fakt ka përfitime fizike, mendore, psikologjike po ashtu. Unë do të kem kënaqësinë të mirpresim sot në studio zonjën Nina Ristani. Përshëndetje, mirëseerdhat. Kënaqësi shumë që u keni këtu. Faleminderit kënaqësia jon. Markela Leshe, logopediste, vjen tani në studio. Përshëndetje. Mirëseerdhat. Kënaqësi. Mund të ulemi menjëherë në këndin ton të bisedës. Edhe sa mirë më vjen që u kam sot të ftuar në studio për të folur për shoqatën e parë në Shqipëri që lidhet me jogën dhe nga ana tjetër me gjithë aktivitetin tuaj edhe për çfarë do të mund të këshillonim sot për të gjithë ata që po na ndjekin, që e kanë provuar, e kanë dëgjuar, kanë interes mbase për të filluar jogën, kështu që le ta nisim pse yoga. Pse yoga? Duhet bëjnë njerëzit yoga, këtu është fjala. Exact, pse duhet të zgjedhim yoga? Po, pse duhet të zgjedhim jogën? Si qenie njerëzore, njeriu ka dëshirë të jetojë në harmoni, të jetojë në lumturi. Dhe pikërisht rruga e jogës është aty ku çdo kush do gjej veten e tij, do gjej gjithçka në çdo aspekt të jetës së tij, edhe nga ana fizike, edhe nga ana emocionale, shpirtërore, edhe intelektuale. Ka shumë rrugë yoga për të ndjerë njeriu mirë kur kalon një studio yoga. Me çfarë mendimi e kalon? Për të bërë një trup të bukur, sepse njerëzit janë të dashuruar pas trupit të tyre, por nuk e respektojnë gjithmonë trupin e tyre, si nga femrat, ashtu edhe nga meshkujt, apo ka nevoj për një qetësi mendore, shpirtërore, emocionale, pra yoga të bën të jetosh natyrshëm dhe të gjesh thelbin e vetvetes dhe sigurisht të vlerësosh gjithçka që ka në këtë jetë. Si kanë qenë fillesat tuaja tek yoga? Nga ka nisur praktikisht? Praktikisht un kam hyrë në një klas joge para vitit 2003 dhe nuk kam qenë në Shqipëri. 20 vite më përpara. Okay. Po, shumë vite përpara. Kam hyrë në atë klas. Në të vërtetë, ta bëj si parantezë, un vi nga fusha e sportit. Po. Dhe më dukej si gjimnastik. Nuk ka lidhje. Un kam qenë një sportiste e gjimnastikës artistike. I cili është një sport mjaft i vështirë, i frikshëm për disa, por shumë i bukur, dhe mu duk si kur më po bëja ushtrime gjimnastikore. Duke qënë se unë kisha një fleksibilitet, mësuesi më tha që ku ke bërë yoga. Unë s'kisha bërë yoga as kur, dhe nuk e dija, ishte hera e parë. Dhe ashtu si hyra, ashtu dola, pa as një njoje për jogën. Nuk kuptova që ndryshonte nga gjimnastika. Përvojat e mia, praktika ime, pas vitit 2003-2004, unë kam filluar të jap mësime joge vetë. Dhe si ushtruse dhe si mësuse, kisha praktika të veçanta. Pra, përvoja e një mësuesi është shumë e rëndësishme, pra, si ushtrues, pastaj bëhesh mësues, për të qenë në mësim dhënje, edhe i sakt dhe i dobishëm për nxënësit e tu. Është shumë e rëndësishme që çfarë të japësh në mësimdhënie të kuptohet qartë për të ndihmuar për çfarë do lloj arsye që mund të ketë ardhur dikush në studion e jogës, është e rëndësishme që ai të ndihet mirë dhe të ndihej një mirëqenie shpirtërore, të jetë në paqe me gjithçka që e rrethon. Okej. Do ta tregoni më tepër se si sa kohë do të na duhet për ta fituar këtë paqe edhe për ta gjetur këtë ekuilibër me veten. Do doja të pyesja Markelen, e cila ka përfunduar studimet në degën e logopedisë, çfarë ju përfshiu tek yoga? Në fakt Zyshnina është mami im. Okej. Dhe unë të gjej marrëveshje tani në studio. Jo, nuk e di. Vjen shumë mirë. Okej. Po, kështu që nuk është se kam një vit të caktuar si mami kur e ka filluar jogën. Jam rritur me jogën. Mbaj mend që zgjohesha fundjavave në mëngjes me kasetat e jogës që flisnin në televizor.
Kështu që kam qenë pjesë e jogës që e vogël, duke imituar mami. Duke sikur i rritur brenda jogës, pa. Duke më thënë, provoj këtë pozën që mund të ishte pak e vështirë se isha edhe elastike. Kështu që kam qenë që e vogël pjesë e jogës dhe më pas si pasioni imi që u rrit me vitet dhe profesioni im logopediste, doja që t'i bashkoja profesionin me hobin tim. Me atë që ishte pasion për të. Edhe kjo gjë, brenda jogës u bë e mundur me gjithë punën që u jeni duke bërë vazhdimisht. Jep shumë përfitime, yoga, jo vetëm për triturit, për çdo lloj moshe. Kështu që përderisa logopedia, unë doja të punoja me fëmijët, me fëmijët me aftësi ndryshe, më jepte mundësin që këtë pasion që unë kisha, ta vija në dobi të fëmijëve që vërtet ka nevoj dhe në Shqipëri, por edhe fëmijët vetë nuk kërcen janë shumë të njohur me jogën. Kështu që janë fëmijë që kanë nevoj dhe për aktivitetin fizik, janë fëmijë që kanë probleme me menaxhimin e emocioneve dhe kjo gjë mund të vetë rregullohet me jogën, në cilën ne bëjmë ushtrime frymarje, që frymarja është një nga gjërat më të rëndësishme në yoga. Kemi lojra dhe frymarje zbavitse për fëmijët, që është pak më ndryshe nga të rriturit. Ka qenë sfidë për ju që ky koncept të shkonte si duhej tek njerëzit edhe të kuptojë që yoga ka përfitime shumë pozitive në veçantë tek fëmijët edhe mbas edhe tek fëmijët me aftësi të kufizuara? Ka qenë pak e vështirë sepse në Shqipëri nuk është se njihet shumë yoga si disiplinë. Është më tepër për njerëzit që kanë fëmijë me aftësi ndryshe dhe i duhet mbase të shkojnë më tepër në terapi sesa të sjellin në yoga. Por unë i them të gjithë njerëzve që kanë fëmijët dhe jo vetëm, edhe fëmijët të cilët janë okay dhe kanë dëshirë të merren me një aktivitet, që yoga ka përfitime që nuk i merr dot në një terapi të zakonshme, sepse në terapi gjërat janë më të strukturuara. Kurse në yoga ti me anë të lojës dhe aktiviteteve, fëmijët mund të mësoj aftësi gjuhësore, mund të jetë më social, sepse ne në yoga kemi lojra në cilat fëmijët duhet bashkëpunoj me fëmijët e tjerë. Kemi gjithashtu në yoga të gjitha pozat paka shumë janë të emërtuara pas objekteve që ne i shohim. Dhe fëmijët sigurisht, do të thonë macen, qenin, që ne i kemi pozat jogës. Dhe gjithashtu do mësojnë tingujt që bën macja, tingujt që bën qeni dhe do i përdorin këto fjalë edhe në përditshmëri. Si është qasja fillestare e fëmijëve në seancat e terapisë jogës? Është pak konfuze sepse nuk e din se çfarë është, por nga përvoja ime kam parë që fëmijët dalin shumë të gëzuar dhe mezi presin që të vinë prapë në yoga, sepse unë kam bërë edhe me fëmijët me aftësi ndryshe edhe në Shqipëri, edhe jashtë në Poloni, ku kam punuar në një shkollë për fëmijët me aftësi speciale, dhe ma kërkonin vazhdimisht kur do bëjmë yoga, kur do bëjmë yoga gjithmonë. Kështu që unë jam munduar gjithmonë t'jap më të mirën dhe fëmijët marrin më të mirën nga mua. Çfarë të ka dhënë kjo punë, ky profesion? Më ka dhënë shumë kënaqësi. Më ka dhënë shumë njohuri të cilat nuk i merr dot nga librat, sepse përvoja është shumë e rëndësishme, si në yoga, ashtu edhe në logopedi. Edhe është shumë bukur të shohësh fëmijët që mësojnë gjëra të reja që nuk është e zakonshme të mësosh yoga në shkolla, për shembull, ose në terapi, nuk është shumë e njohur. Kështu që për mua është kënaqësi shumë e madhe, t'i jap diçka plus. Kur kujton veten tënde fëmijë që e rritur me yoga dhe me sa më tregove nuk mban mend një kohë eksakte se kur ka filluar për ty, me sa duket e ke patur prezente gjatë gjithë fazave të tua të rëndësishme. Dhe kur shikon fëmijët sot që prezentohen edhe ambientohen me yoga, çfarë mendon? Mendoj që dua t'i jap më tepër nga çfarë un kam marr kur kam qenë e vogël, sepse ka pafundësisht materiale, lojra që mund të bëhen në orën e jogës. Kemi për shembull të flasim rreth emocioneve tona. Unë kur bëja e vogël yoga, bëja më tepër poza yoga. Pra nuk isha mësuar të flisja, se çfarë ndjej unë në këtë momente, ose pse ndihem e stresuar, ose çfarë është stresi. Që ne në yoga i bëjmë edhe këto, dhe janë tema cilat zakonisht nuk është se diskutohen shumë edhe në përshkolla. Kështu që për mua është shumë e rëndësishme kjo pjesë tek yoga, që fëmijët edhe të flasin rreth vetes dhe atyre gjërave që ndjejnë.
Se ka ndryshuar yoga me kalimin e kohës ose perceptimi që njerëzit kanë ndaj jogës. Pra, për të mos e parë vetëm si një lloj sporti ose një lloj mënyre për të arritur ca efekte pozitive momentale, më shumë se sa për të filluar për të njohur më tepër veten edhe raportin që ne krijojmë me veten dhe me të tjerët. Ka shumë keq kuptime rreth jogës dhe njerëzit e ndajnë, ose si ushtrim fizik, ose si meditim, ose si ushtrim shpirtëror. Faktikisht, yoga është shpirtërore, por shpirti, mendja jonë, nuk është i ndarë nga trupi ynë fizik. Trupi ynë është, në indi thonë, është hynor, është i gjithë fuqishëm për neve. Ne duhet kujdesemi shumë për trupin tonë fizik. Ne nuk duhet kujdesemi thjesht, gjithë se kushi e di se ku është koka, trungu, gjymtyrët, çfarë ka sistemi nervor, i tretjes, etj, endokrin, e me radhë. Por, çfarë kujdesi duhet bëjmë ne për këtë trup? Si duhet ta ruajmë ne këtë trup? Nuk është kaq e thjesht, pra, organet tona të perceptimit, a i respektojmë ne këto organe, që fatkesisht, fatkesisht, pra, të kaloj të kjo pjesa, të tregoj një përvojë time, që syri dhe veshi janë shumë të lidhur bashkë. Shiko në rrugës, vejn dy kufje, vështrimi para, diçka ndodh për rreth, asgjë s'marrin vesh. Është shumë e të mërshme, kur ti të ka humbur me dashje një nga organet e perceptimit. Yoga të ushqen këtë gjë, që ti të bësh i vetëdijshëm se çfarë ke brenda vetes tënde, jo vetëm si mish dhe kocka dhe sistemi nervor. Ke një mendje, ke një intelekt, duhet t'i përdorësh. Mendja është jo kaq komplekse në kuptimin, mendje kanë të gjithë dhe shikojmë të gjithë dhe ndajmë gjërat të gjithë. Intelekti bën dallimin. Pra, gjithkushi që ka dëshirë të njohi gjërat në univers, në natyrë, në lidhje me qenie njerëzore, është rruga e jogës, në të cilën fillon njeriu që solli jogën në vitet që ne bëjmë tani, në vitet tona, është njeriu që e solli në një format shumë të kënaqshëm, këtë jogë të lashtë, të mira vjeçare, dhe fillon me vlerat morale. Çfarë do të thotë kjo? Që do të thotë që njeriu nuk duhet dhunoj së pari. Quhet ahimsa. Nuk dua të them shumë fjalë, se pastaj do bëhet e pakuptueshme për njerëzit e thjeshtë. Kjo është gjëja e parë që mos të dhunojmë, jo vetëm të tjerët, por edhe vetveten. Mos të vjedhim, mos kemi zili, mos të përdorim arrogancën, egoizmin, që do të thotë unë bëj çdo gjë dhe askush tjetër. Duke përdorur egoizmin dhe zilia, janë dy gjëra që është shkatarrojnë këtë botë dhe kemi shumë aspekte njerëzimi sot ka ngecur dhe nuk po treguar. Në rrugën e jogës do të gjesh gjithë këto vlera, edhe nga marrëdhëniet sociale, edhe nga natyra, edhe nga fiziku për të ushtruar pozat e jogës. Njerëzit keq kuptojnë edhe nga ana fizike. Shikojnë një pozë joge me kokë poshtë dhe këmbët lartë, vertikale mbi kokë, dhe mendojnë që unë kur këtë pu trëmben. Nuk është kjo yoga. Yoga mund të jetë dhe një lëvizje koke e thjeshtë, një hapje krahësh. Dhe pastaj kalojmë tek frymarrja. A dim ne të marrim frymë? Sigurisht, ne që kur lindim marrim frymë instinktivisht, por yoga ka teknika shumë të rëndësishme që të t'japi të dish që brenda trupit ton lëviz ajri. Edhe në pjesën e ushqimit, themi që stomaku duhet ketë një pjesë ajër, nuk duhet të mbushet plot me ushqim. Gjithkund, çfarë ka për të mësuar mbi trupin, mbi natyrën, mbi marrëdhëniet njerëzore, mund ta gjesh në rrugën e jogës. Dhe deri duke ecur hap pas hapi, se njerëzit shkojnë direkt tek meditimi. Edhe meditimi duket i vështirë, si mund të qëndroj unë në këtë pozë? Nuk kam faj po ta mendojnë kështu. Si mund të rinë me minuta të tëra dhe me orë?
friksohen si mund tri unë me shpinën drejt, mua më dhëmbin këllqet, nuk mund të meditosh vetëm ulur. Edhe këtu në një karike, në një stol të ulur mund të meditosh. Por si shkohet der tek meditimi, duhet përqëndrohesh. Njerëzit duhet të mësohen të përqëndrohen. A pra, është kjo faza më e vështirë? Po, pa tjetër. Pra, vinë me radhë, si të thash, fiziku, frymarrja, tërheqja e shqisave. Pra, ti mund të ke nevojë të qëndrosh në një vend të qetë, mos të shikosh, mos të dëgjosh, mos të flasësh, kjo është tërheqja e shqisave. Pra, të ishtë një qetësi të plotë. Dhe pastaj vjen kjo tjetra që është përqëndrimi, që është e vështirë. E pastaj vjen meditimi, që përsëri e kanë vështirë. Për të arritur në një disiplinë të tillë. Dhe pastaj është ajo që thonë, sikur fluturon në ajër, që bëhesh nish me objektin e meditimit dhe je fare i qetë. Këto duan praktik, Ana. Këto duan praktik. Mos të gënjë mendja ndonjë se vëj buzën në gaz ndonjëherë, e fillova jogën e lash, e fillova jogën e lash. Mund ta ketë fillu dhe ta ketë lënë ja 10 herë në jetën e vetë. Nuk funksionon kështu. Po, nuk funksionon kështu fare. Dhe më thënë, kur futesh në një praktik jogë, kjo do të thotë që ti duhet jesh i disiplinuar. Kjo nuk do të thotë që se bën joga nuk duhet bësh zumba dhe vrapim. Shko bëj dhe vrapim dhe zumba, çfarë të duash ti bëj. Nuk do të thotë joga mos bëj. Është një praktik fare tjetër, ka një filozofi brenda kësaj discipline. Është një filozofi shumë e bukur që të gjesh veten tënde, absolutin, të lidhesh me universin. Pyetja parë që ju drejtohet universi. Kur fillojnë një seancë joge për shembull, cila është pyetja e parë ose kërkesat e para që kanë? Duan rezultat të shpejtë, duan efikasitet në një kohë relativisht të shkurtër. Unë them, kaloj në derën, në studio, mirë se erdhe në studion tonë. Mirë se erdhe të gjesh vetë vetën. Do të gjesh rrugë komunikimi, jo vetëm me vetë vetën, edhe me mësuesin, edhe me ato që të rrethojnë. Është pra një formë energjie që është kaq paqësore dhe të cilë kaq mirëqenie shpirtërore, sa kur ikin, falenderojnë, të gjithë falenderojnë dhe thonë, mezi e presin të vim në këtë orë joga. Sa kohë do të na duhet praktikisht për të arritur në një nivel të rëndësishëm, le të themi, të praktikës jogës? Yoga është deri kur të mbyllim sytë. Ne do bëjmë përpjekje jo vetëm nga ana fizike, por edhe nga ana shpirtërore dhe mendore, për të bërë një meditim sa më të gjatë, për të ekuilibruar emocionet tona. Nuk ka receta se sa na duhet. Por që të kuptosh që mundesh të ecësh në këtë praktik, mund të aprovosh me 10 seanca joga dhe të pyesesh vetveten, a mundem unë apo jo? Sepse në pozat e jogës ka qëndrime të gjata, që disa qëndrojnë 3 frymarrje, 5 frymarrje, 10 frymarrje, nuk është, këto janë të diskutueshme nga vetë fiziku i çdo kujt. Pra, unë them gjithmonë, dëgjoni trupin tuaj, dhe bëni qef me trupin tuaj. Nuk është nevoja ta stresoni trupin. Stresohet trupi, stresohet mendja. Stresohet mendja, stresohet trupi. Kur stresohesh, Ana, dhëm qafa, dhëm shpina. Rojnë probleme. Po, këto janë, pra, duhet me gjetë ekuilibra. Në regull, gjetja e ekuilibrave. Markela, e vështirë për fëmijët që të arrinë në pikën që ti zbërthejnë emocionet e tyre dhe të flasin për ndjesitë dhe gjëra që po përjetojnë mbase në ato momente? Në të vërtet nuk është aq e vështirë, me të rriturit është më e vështirë. Më e vështirë. Okej. Njerëzit janë më të hapur, të flasin, të shprehen, të tregojnë. Por gjithashtu në yoga, kur ne bëjmë këtë në pjesën e parë të klasës, unë i pyes gjithmonë, keni dëshirë ta ndani atë çfarë keni shkruar, keni dëshirë ta bisedojmë? Dhe është sigurisht në dorën e fëmijëve nëse kanë dëshirë ta ndajnë atë me mua dhe me miqt e tjerë që kanë shokët, shoqet që kanë yoga. Por që është shumë e thjeshtë dhe shumë e bukur sepse janë realisht pa filtra fare. Ai tregojnë vazhdimisht ndjesitë e tyre ose ndryshimet që po vinë tek ta me kalimin e kohës pas seancave të jogës. Po, është shumë e lehtë i tregojnë edhe ushtrimet që bëjmë, edhe pyetjet që unë i kam përgatitur paraprakisht për ata.
janë shumë të leta, sepse realisht ata ndjen që janë një vënd të sigurt, dhe nuk do marrë një notë prej meje pse than diçka të caktuar. Kështu që janë tërsisht të lirshëm. Sepse kemi qenë bashkëpunuese vite edhe në dhënien e mësimit të jogës për fëmijë së bashku. Pyetjet janë ç'është mirënjohja? Të shikojnë, në shkollë nuk e bëjnë. Por është kaq e rëndësishme kjo fjalë që të mësojnë fëmijët, ma thoni me fjalët tuaja. Dhe ato munde, ne thonë me fjalët e veta, fare natyrshëm. I them, mos shikoni se do ta thoni gabim, se dua ta lidh me të Markelës, nuk do merrni nota, nuk do ju thot njeri pse e that kështu dhe nuk është kështu. Por çuditërisht fëmijët thonë ato që duhet, me fjalët e tyre, por ato që duhet. Prandaj janë të hapur dhe po të mendosh në studion e jogës, vinë fëmijë nga prindër shumica, se ka dhe nga ato që prindrit nuk bëjnë yoga. Por i sillin për arsye të ndryshme që mund të kenë skolioz, në kifoz, për arsye e fizikut më shumë, se sa për të qetësuar në kuptimin për të mësuar këto që sa po tham. Ç'është forca, ç'është, më tha, fuqia. Më thon janë ca fjalë edhe mirënjohje, edhe falënderimi, të cilët ato janë mjaft të hapur dhe i thon ashtu siç mendojnë. Si gjithmonë sinqeritetin e fëmijëve. Puna si logopede ndër të tjera me fëmijët me aftësi ndryshe, si ka qenë për ty? Ka qenë pak sfiduese, sepse gjithmonë kam dashur të bëj diçka më tepër se thjesht terapia. Më ka pëlqyer në fillim, e kam filluar me shumë dëshirë, por gjithmonë doja diçka më tepër. Kështu që gjithmonë kam tentuar ta mbush, ta plotësoj terapin me pjesën fizike, me pjesën e frymarrjeve që janë shumë argëtuese për fëmijët. Kështu që tani e tutje mendoj se do i bëj të dyja së bashku. Sepse mendoj dhe për mua, por ashtu dhe për fëmijët, mendoj se ka shumë përfitime, se thjesht të bësh një terapi të thjesht. Okay. Nëse janë të kombinuara bashkë, janë shumë. Puna si nëne bindër të tjera, përveç se duke ndarë të njëjtin pasion edhe të njëjtën praktik me njëra tjetrën, si ka qenë edhe të punoni së bashku në marrëdhënie të tilla të veçanta, unike? Do flasu, do flasim Markela. Markela është fëmijë paqësor, është shumë paqësore, shumë e mirë kuptueshme, dhe kemi pas një mirë kuptim shumë të thjesht në dhënjën e klasave të jogës, edhe Markela jep klasa për të rritur, tashmë edhe për fëmijë. Puna ndërmjet nesh ka qenë duke këmbyer përvojat tona. Pra, unë kam qëndruar në klasën e Markelës kur ka dhënë mësim dhe kam përfituar dhe unë. Duke qënë se ka më shumë dije edhe në fushën e logopedisë dhe të psikologjisë, kam mësuar dhe unë dy gjëra që mund t'ja u përshtas edhe fëmijëve. Sikurse edhe Markela mendoi unë ka parë në klasat e të rriturve, disa gjëra që mbase ajo nuk i ka pasur të sigurta, dhe gjithmonë kemi bërë një bashkëpunim dhe bashkëbisedim dhe ndarje përvojash më shumë. Jo për të vënë në dukje nuk e bëre mirë, apo nuk është mirë me nuk, se nënvlerësohet çdo kushi. Por kemi bashkëpunim të mirë dhe kështu do vazhdojmë, mendojmë. Për të mirën e gjithve. Dhe përsa i përket fëmijëve, fëmijët e kanë jetën përpara. Dhe është mirë që jo vetëm yoga, por çdo gjë, çdo lloj aktiviteti i bën mirë fëmijëve. Trupi ynë është projektuar për të lëvizur. Fatkeqësisht në shekullin tani dhe më parë që filloi, jemi shumë para kompjuterit, laptopit, pra me teknologjinë dhe me celularin. Kjo ka ndikuar jashtëzakonisht në aktivitetet e fëmijëve që nuk i pëlqen shumë të lëvizi dhe fizikisht. Prandaj, dhe kjo pjesa e jogës, me qënë se e bërë e pytjen, që parë për fëmijët, më parë për fëmijët, është mirë. Fëmijët e kanë jetën para të fillojnë diçka që ta kenë në jetën e tyre si një lloj discipline.
Si një lloj discipline dhe kjo është më e rëndësishme nga të gjitha. Keni krijuar dhe shoqatën Yoga House e para në llojin e saj në Shqipëri. Si erdhi kjo ide dhe si po shkon gjithçka? Duke qenë se un jam në fushën e jogës 19 vite dhe më shumë, kam dhënë mësime në çdo cep të Tiranës. Dhe menduam që të kemi një vend tonin dhe një studio tonin. Kjo ishte dhe Markela u kthye nga jashtë, ku five erdhi përsëri në Shqipëri, dhe menduam që të bashkëpunojmë. Bashkëpunimi është më i bukur, afrojmë më shumë njerëz, dinë se ku vinë, dinë se ku do vinë, kush mësuesi pret. Është shumë e rëndësishme mësuesi në fushën e jogës. Si krijohet raporti mes mësuesit edhe personave që zgjedhin ta mësojnë edhe ta praktikojnë? Jo, personat që do i drejtojnë një studio, pikë së pari, duhet të kenë besim tek mësuesi i tyre. Okay. Nëse ky besim nuk ekziston tek ato dhe kanë më dyshje, me më dyshje do ikin nga studio e jogës. Kudo, jo vetëm tek studio e ime. Do ndryshojnë mësues joge, jo një, po 11 mbase, dhe nuk do gjej rahat nëse janë në më dyshje. Është mirë që ato të ndrojnë klasa joga, është mirë që të ndrojnë mësues, por fillimisht është mirë që të mbajnë vetëm një mësues në klasat e tyre të para, pra për një periudhë kohë. Pse bëhet kjo? Është si puna po e lidh me pjesën e Markelës tashmë. Nëse një fëmijë ndron shumë terapis, më plotëso Markela? Nuk është mirë. Hutohet edhe... është konfuzion për fëmijën. Po, kështu do të hutohen... Do të një të gjithë të cili po, të gjithë se cili ka benefitet dhe minuset e veta nëse ndryshon. Por kjo nuk do të thotë që mos të shkojnë në studio të tjera joga. Le të shkojnë, le të provojnë. Se cili mësus ka mësimdhënjen e vetë të veçantë. Nga praktika personale e jogës deri tek mësimdhënja, si ka ndryshuar gjërat për ju në gjithë këto vite, edhe në disiplinën, edhe në gjithçka në cilën ju ka maturuar joga? Tamanete, na ka maturuar joga. Kemi njohur më mirë vetveten. Kemi bërë më paqe me veten, me të tjerët. Nuk mund të shkosh kundrejt natyrës. Si që është universi që vjen, nuk mund të avej më stinën e pranverës pas verës të azëm. Këto nuk i ndryshojmë do të. Kurse vetën tonë, mund të ndryshojmë. Që të bëjmë më të mirën për vetën së pari. E duke jetuar në marrëdhënie me njerëzit e tjerë, ka më shumë përvoja të mira midis gjithë shoqërisë. Ka vlera për gjithë shoqërinë, nuk është vetëm individuale vlera. Vlerat janë për gjithë këndë që në rrethojnë dhe që kemi bashkëpunime. Kudo. Ju falenderoj shumë. Kënaqësi që ju kisha në studio. Uroj më të mirat. Faleminderit edhe neve. Faleminderit. Do të shkojmë në një ndërprerje kurtë publicitare për të rikthyer më njëherë.